Shkolla e mesme e bashkuar Trajan Gjergjovski dhe Mitre Kolevski në bashkinë e Pustecit prej vitesh nuk ka njohur dorën e investimeve, duke bërë edhe më të vështirë zhvillimin e mësimit për nxënësit e saj. Mure me lagështirë, xhama të thyer dhe çatia tërsisht e amortizuar është pamja që të ofrohet në këtë shkollë. Kryebashkiaku Edmond Themelko e pranon se gjendja është emergjente dhe ndërhyrja duhet jetë e shpejtë. Ai thotë që projekti për rikonstruksionin e kësaj shkolle është gati dhe pritet financimi nga Fondacioni Jatsa, ku bashkia e Pustecit ka kryer aplikimin. Tani presim, kemi aplikuar edhe në tek Fondacioni Jatsa, Borgji i Italisë Shqipëris. Deri tani projekti ynë ka kaluar dy faza, presim tani finalizimin për një rekonstruksion të shkollës së Pustecit edhe ndërtimin një palestre multifunksionale që do t'i shërbej jo vetëm nxënësve të shkollës, por edhe gjithë banorëve të fshatit Pustec edhe më gjerë. Edhe shpresojmë që të finalizohet edhe të namiratohet edhe ky projekt.